Problemi më i madh sot, kush është? E ka ngritur edhe kryeministri, dhe politikanët. Çfarë kërkoi ai? Nuk mund të vinë, tha ata, të byros kombëtare, tha, të hynë në institucione shtetërore të mbledhin celularët njerëzve. Kuptoj. Nuk duan, kjo gjë, se pranë. Po jo, se kanë vajtur edhe pa vendim ata. Tani, ti në qofë si me celularin, njëri sot ti di çdo gjë, ti merr vesh çka ka ngrënë, ku ka qenë. Sot, pa, po, është gjithçka celular. Një celular tregon çdo lëvi edhe rrajet e zemrës sa i ke, sa hapa ke bërë. Pa, e drejtë. Dhe spaku gjën numër 1 që bën, me mandi mend arrestimin e Jamar Berberishës në Rinas. Morë celularin. Çfarë bën? Direkt i morën celularin, pastaj i vun pranë. E mandi mend sa herë ka shkuar Monika Kryemadhi atje te gjykata, pse? Sepse te dollapi nënës vet janë marrë 5 celular. Te dollapi nënës. Në dollapin e nënës, celular. Te dollapi i Fatimes janë marrë celular. Celular të Monikës, të vjetër. Ka qenë dhe i Monikës dhe i fëmijëve të Monikës dhe janë marrë atje. Dhe ajo, sepse zyrtarisht nuk e merr dot Monikës, është deputete. Por ata kanë thënë, ne nuk kemi hyrë te shtëpia jote, kemi hyrë te shtëpia nënës. Dhe këto i gjetën te shtëpia nënës. Dhe ajo thotë, jo, ky ti vërtet e ke gjetur atje, por është celulari im. E kuptoj. Dhe gjykata deri tani ka thënë drejt spakut, nuk e ka thënë se. Dhe ai celulari ka i problem tjetër, se ai ka shumë kontakte, ka shumë lidhje. Dhe ajo, ai celulari mbasi s'ka provën direkte. Ë? Por ai të çon tek prova tjetra. Si u goditën drejtorët e bashkisë? Ai celular që u kap një punojse. Ajo kishin, ata kishin një program që komunikonin me njëri tjetrin. Po këta me çfarë komunikonin? Kishin një program të vetin, tek këta programuesi që sapo tashun që kanë bërë një program të. Një program të vetin. Prej asaj shkoi spaku dhe gjeti i kapi se nuk kapën kaq kollaj. Prandaj po them që jo më kot Rama i ngriti këtë gjë dhe tha në mos ta merrni celular ata. Jo, nuk më lejoni ju thotë hapni dyert atë vin ata ti mbledhin. Dhe kupton? Se sot gjithë aktiviteti thash bëhet nëpërmjet celularëve. Dhe spaku prandaj e ka detyrën kryesore. Spaku kërkon të kapi celular, laptop, iPad, çfarë është elektronike. Flash, ku diun CD, çfarë të gjejnë këto. Dhe ka laborator nga më të mirët. Sot spaku që pajis nuk është më si përpara që duhet të çonim në Izrael, i hapni si hapën. I kanë këtu të gjitha. Sot spaku, domethënë gjithçka është hapur këtu në Shqipëri. Spaku celulari duhet vetëm 30 sekonda. E mori e futi e shkarkoi mirë pafshi me pilengun. Ka marrë punën. Ta ka shkarkuar të gjithë të dhënën në sistem. Sot spaku nuk ka probleme të marrë të dhënën. Ka problem se ka kaq shumë të dhënë sa nuk arrin të lexoj dot. Se ato duhen zbardhur. Pra ti mund përgjosh gjithë Shqipërinë, por problemi është kush do të fti zbardhë, se nuk mund të zbardhësh dot bisedat e 1 milion e gjysmë qytetarëve që mund të kesh përgjuar. Pra, ky është një hall dhe ky është një problematik e madhe. Për shembull, çështja ku është Jamar Maltezi dhe zoti Berisha. Nga është ka më një laptop. Cili laptop? Një laptop që këta është gjetur në zyrën e një notere. Ai laptopi ka gjithë komunikimet e brendshme të kompanisë, të atij biznesmenit dhe parat që kanë shkuar ose pagesat që ishin bërë për subjekte që janë hetim, aty u thoshin për çështje patriotike, çu ishin shënuar. Se duhet shënuar një kod që të merret vesh punojësi. Pra, ai laptopi i dha argumentin dhe provë dhe i dha drejtimin, çfarë drejtimi duhet ndiqse po ta bëjmë të thjeshtë për publikun, se nuk më harrohet ajo kur më erdhën prokurorët pasi seanarit. Ajo video që nxorën unë, i dha orientimin që vrasit i ka bërë shteti. Deri aty thoshin i ka bërë xhaxhaje me çadër pistolet. Aty ndër po patjetër, patjetër. Të bën. Pistolet. Të bën dhe prandaj. Të gjithë shikonin xhaxhajen. Po, prandaj është kaq problem sot për administratën, për politikanët, marrja e pajisjeve elektronike. Pra, po të marr rastin e fundit të kolegut Elton Qynë, i kanë marrë dhe celularin e çunit. Dvogël. Pse të çunit se kuptova? Po sepse ata mendojnë që mund të gjejë provë aty laptop, çaj gjetën te zyrat e punës. Pra. Kjo është, domethënë, spaku është i orientuar një nga gjërat kryesore, çka është të kapi se sot nuk ka letra me, nuk shohim njëri me, yeah. me letër. Vite pjesa që te operacioni i madh që është bër. Atëherë, un kam këtu listën e se disa nga ata kanë patur dhe 2 dhe 3 aparatës, ka patur vetëm 1. Pra, vetëm 60 gjithse 60 aparate Sky kanë krijuar këtë panoramë që po zgjen vendi këtë ditë. Vetëm 60. Ta, vetëm 60 janë këto komunikime janë marrë dhe janë hapur dhe komunikime të njëjtë me tjetrin, ëh, me njëri tjetrin, kështu është zbuluar. Dhe ku çoi kjo? Kjo çoi në një, jo se si dinim, ne. Po ndërkohë këto u kapën, u zbardhën me njerëz dhe dolën edhe në media, thonë. Shikoj çka ndodh. Se në mënyrë befasishme. Ne na i solli Europoli. Po. Eurojust. Oficerët. Sa kohë ka kjo histori? Kjo ka 2 vjet. Oficerët tan ulën dhe fillojnë të lexojnë. Po nuk i çkodonin dot. Kam pyetur persona që i kanë të ndaluar ose që i kanë bashkëpunëtor dhe ata i kanë dhënë indicie. Dhe i thonë që kodi me numër filan është i këtij. Është i Artanit.
Dhe ata shkojnë tek ky Artani dhe gjejnë komunikime, dhe ata e dinë paraqësisht me kë komunikon Artani. Dhe ata këtë punë kanë bërë. Dhe mbasi kanë siguruar këto të dhëna, i kanë parë dosjet e krimeve që kanë ndodhur në Shqipëri që janë të pasbardhur, dhe këto janë kryesisht krime të pasbardhur, prandaj krimi organizuar pikërisht bën vepra penale që nuk zbardhen, se ato që zbardhen, ai që vret vllajin, apo vret kushërin, ngjelet atë vend në ngjarje, s'ka ku shkon ai. Prandaj krim ordinar është. Pra, çka kanë bërë këta? I morën këto mbasi zbardhën dhe kanë identifikuar grupet. Dhe mbasi kanë identifikuar grupet, i kanë shkruar ato sepse nuk ka vlerë prove. I kanë shkruar autoritete franceze, holandeze, belge dhe i thonë: "Çfarë të dhënash keni ju për kodin? Kod, po të them një kodun këtu, 4CSJQH. Ky është një kod." Ço tregon kodi? Ky është kodi që identifikon aparatin. Aparatin. Pra, çdo aparat ka pasur një kod dhe ka pasur një nickname. Edhe nickname. Nickname ishte ajo që ne njihnim njëri tjetrin. Aha, si por ti nuk mund të shkruaj në Sky kujdo, nëse ai stjepte miratimin dhe nuk i di kodin. Pra prandaj ajo presupozo, shiko, Sky në Europë është problem se e kanë përdorur edhe familje mbretërore, e përdorur për dikan. Gjithë tendrat e vaksinave të Covidit janë bërë me Sky. Pra Sky sot në Europë është më shumë problem për sekretet tregtare sesa për aktivitetet kriminale. Ka qenë një rrugë e sigurt komunikimi. Dhe ç'a ndodh? Mbasi janë dërguar këto kode në Francë, në Hollandë, në Belgjikë, ata kanë hapur arkivën dhe kanë thënë për këtë kod ne kemi këto biseda. Dhe bisedat kanë ardhur në rrugë zyrtare. Prandaj ato kthehen në provë. Dhe mbasi ka marrë ato Spaku, pastaj ka filluar të lidhin gjërat. Në rast konkret, Spaku ka marrë ato dhënat, ka marrë bisedat dhe i duhej ti formalizonte si hetime. Çka ka bërë? I ka rezultuar që në datën 7 mars të vitit 2022 ka ndodhur një atentat. Në Lezhë. Të nesme, në datë 8, njeriu që i shpëtoi atentatit, e kanë gjuajtur një 8 herë me prellat, atje, ka pa nxjerrur dhe videon, këtij personit, Alex Dede ka, apo Lexi Druve, Novkën, i trëmbur ka vajtur ka dëshmuar në SPAK. Dhe ai ka dhënë fillesën e këtyre gjërave, sepse ai ka identifikuar armiqtë e vet. Pra ai ka folur për armiqtë e vet, po kjo i ka shërbyer SPAK-ut që këtë deklarim ta lidhi me këto elementet e tjerë. Sepse thash vetëm me bisedat e kriptuara ti nuk arrin të shpjegosh. Jo, ti mund të shpjegosh shumë gjëra, po nuk ato mund të shkojnë gjykatë evropiane dhe të drejtë njeriu dhe çështja mund të rrëzohet. Në grushtin e shtetit Turqi, Erdogani arrestoi 16 njerëz, por gjykata evropiane i tha nuk mund të përgjosh të gjithë dhunjan. Përgjimi e licitacionit shqiptar, përgjimi bëhet. Unë di kodin e celularit Rudinas dhe i them gjyqtarit dua ta përgjoj këtë një muaj. Gjyqtari thotë jo, do ta përgjosh nga data 1 deri në datën 10 dhe do mësillësh mua çfarë ke kapur deri tani, që të më bindesh të jap një afat tjetër, sepse kështu s'mund të përgjohet gjithkush. Ose kalojnë te tjera shkelje privime e lirisë të njeriut. Dhe çka ka ndodhur këta? Ka mbledhur dhe çështet e tij, prandaj aty janë bashkuar disa procedime dhe kanë vendosur procedimin bazë që është ky që sapo thash, i Lezhës, sepse ka qenë një kohë që unë ndiqja shumë gjarë në Lezhë, e ngrija zërin gjithandaj, po thosha kjo zona më problematike, sepse të gjithë indikatorët më thoshin atë që.